Zyrtarët amerikanë u bën thirrje ligjvënësve të martën që të veprojnë me shpejtësi për përballimin e dy fronteve të luftës, duke propozuar 14.3 miliardë dollar ndihmë nga Shtetet e Bashkuara për Izraelin dhe 61.4 miliardë dollar ndihmë për Ukrainën. Botën e mban të bashkuar udhëheqja amerikane. Nëse dështojmë të udhëheqim, kostot dhe kërcënimet për Shtetet e Bashkuara do të shtohen. Ligjvënësi Mike Johnson, kryetari i ri i dhomës së përfaqësuesve, paraqiti të hënën vonë një propozim për të ndarë ndihmën financiare për Ukrainën nga ndihma për Izraelin. Sekretari amerikan i Shtetit Anthony Blinken tha se ndarja e fondeve është një gabim strategjik. Terrible harm to our values, but also do të dëmtonte rënd vlerat dhe interesat tona themelore. Vlerat sepse mendoj se të gjithë jemi të bashkuar mbi nevojën për t'u përgjigjur agresorëve, të cilët përpiqen të sundojnë mbi fqinjet e tyre duke shkaktuar vuajtje të jashtëzakonshme. Inflicting incredible suffering. Kundërshtit për miratimin e një tjetër pakete ndihme financiare për Ukrainën janë më të forta në dhomën e përfaqësuesve. Por udhëheqësi i paketës republikane në Senat, Mitch McConnell, ka qenë një zë i fortë mbi kërkesën për të vazhduar mbështetjen ndaj Kievit. Russia would love to see Iranian-backed terrorists in the Middle East. Rusia do donte të shihte që terroristët që mbështeten nga Irani në Lindjen e Mesme të dobësojnë Amerikën dhe aleatët tanë. Irani do donte të shihte një fitore të Rusisë ndaj Ukrainës. Disa senatorë republikan vazhdojnë të kenë shqetësime duke ngritur argumentin se nuk kanë mbikëqyrje të mjaftueshme për ndihmën dhe se Shtetet e Bashkuara nuk mund të financojnë luftën pafundësisht. We need to know that we have a strategy. Kemi nevojë të dimë se kemi një strategji si pjesë e kësaj pakete ndihme. Mendoj se shumë e rëndësishme për dhënien e mbështetjes për ndihmën financiare për Ukrainën. Gjasat janë që antarët e Senatit me shumicë demokrate ta bllokojnë një paketë ndihme nëse ajo është vetëm për Izraelin, duke argumentuar se ajo duhet përfshin ndihmën për Ukrainën, siç ka kërkuar Shtëpia e Bardhë. Një gjë e tillë nuk do të përmbushte nevojat tona për siguri kombëtare dhe si komandant i përgjithshëm, presidenti nuk do të merrte asnjë vendim që nuk përmbush nevojat kyçe për sigurinë kombëtare. Zoti Austin tha se mosmiratimi i ndihmës për Ukrainën mund të çonte në një përballje të Shteteve të Bashkuara me presidentin e Rusisë, Vladimir Putin. Nuk kam dyshim se herët ose vonë ai do të sfidojë NATO-n dhe në atë rast do ta gjenin veten të përfshirë. Dhoma e përfaqësuesve mund të hedhë për votim ndihmën për Izraelin këtë të njëjtë, ku disa demokrat progresiv po kundërshtojnë. Zoti Blinken tha se ndihma për palestinezët do të jetë pjesë kyçe e paketës së propozuar. Humanitarian assistance is also vital to Israel's security. Ndihma humanitare është jetike për sigurinë e Izraelit. Dërgimi menjëhershëm i ndihmës dhe mbrojtja e civilëve palestinez në këtë konflikt është një burim themelor për gjetjen e atyre partnerëve në Gazë, të cilët kanë një vizion tjetër për të ardhmen, të ndryshëm nga Hamasi. Si propozimi i Shtëpisë së Bardhë dhe ai i Republikanëve, përfshin një ndihmë prej 10.6 miliardë dollarësh në mbështetje të sistemeve të mbrojtjes ajrore të Izraelit.